Laleire, laleire. Ye ambel si shekeri. Si shekeri për sultjash? Si shekeri për baklava? Si shekeri për alva? Dum Tirana që të ka. Mortja që s'na ha. Dum ajo nën që të ka rrit. Na e bëre Tirana në drit. Se ka filluar kulozi dhe rrit. Jesi ju si perëndi, tu bëv dita një mi.